Një dosje e re e timore pritet u bashkojë dy dosjeve 184 dhe 339, ku flitet për shitblerje votash. Paralajmërimi erdhi nga kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi gjatë një takimi me strukturat e partisë në Tiranë. Po kështu kemi një raport të Odirit, ku bën qartë për një KQZ e cila ka shkelur në mënyrë të hapur të gjithë procesin zgjedhor, por që në fakt për hirë të vërtetës, ajo që duhet të them dhe që është më së normale dhe jam, po themi, duhet të jem dhe sinqert me ju, është që dosja 184 dhe 339 do të ketë shoqe dhe bashkulltare dhe dosjen 30 qershori. Kryetaria e LSI-s tha se çdo hapi opozitës ka qenë menduar mirë deri më tani që nga djegja e mandateve, ndërsa lëshoi kritika për ndërkombëtarët që nuk kanë folur për zgjedhjet. A do të mbyllësh të goja këtyre ambasadorëve që mbas datës 30 qershorit keni dëgjuar ju ndonjë ambasador që të flasi për zgjedhjet? Por flasin sot për dialog, flasin sot për negociata, po pse s'flasin për zgjedhjet këta ambasadorët? Kryemadhi i ftoi të gjithë shqiptarët të bashkohen protestës së 8 korikut në orën 20 përpara kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit për të kundërshtuar qeverisjen e Edi Ramës. Gjatë fjalës së saj, Kryemadhi zbuloi se çfarë kishte biseduar me presidentin Meta për SMS-n e Edi Ramës. E dëgjuat besoj edhe mesazhin, mua më thon tetës ma kishte treguar Ilir Meta, i thash ka ngel çik hatri se edhe duhet kishte thënë që paska çunë një mesazh se paska vënë në dyshim i thash aftësitë mia organizative. Me qëse të pas ka thënë që kur të mbarosh mandat në presidencës nuk do të kesh më LSI. Unë i thash po të them që kur të mbarosh mandat në presidencës bëu gati që të hymë në gardë, konkurojmë të dy bashkë dhe të shikojmë kush do fitoj. Si pas Kryemadhit, qëndrimi më gjatë në pushteti Edi Ramës do tjetë fatkesi për shqiptarët, ndaj opozita ka si detyr të ndryshoj këtë regjim.